U rikthyem përsëri në këtë transmetim të drejt për drejt, do lidhemi në këto momente dhe me kreun e bashkisë së Marsisë Madhe për të diskutuar në lidhje me situatën atje pasi Shkodra vijon të jetë edhe qarku më i prekur. Zoti Marina, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Faleminderit që jeni pjesë e Studio Live. Fillimisht para se ndalemi të disa çështje të tjera, si paraqitet edhe situata aktuale atje në bashkinë tuaj? Kuptohet që këto ditë ka pasur rreshje. Por kuptohet tashmë që është bërë ditur një rast shumë i vështirë për zonën tonë, për babë birë që u mbytën. Sa pjesë tjera kuptohet që duke u organizu strukturat e bashkisë, njëkohësisht edhe qeverisë, kanë kanë gjitha të përballueshme edhe në kontrol. Ndërkohë, këto janë dhe pamjet që po shikojmë rruga në zonën e Bogës, mos gabojmë që ka marrë edhe rrjedha e lumit makinën e të ndjerit Pjetër dhe Jason Rusha, apo jo? Po. Si ndodhi episodi, si ndodhi ngjarja, nëse mund ta themi, të rikthehemi edhe një herë, pra çfarë ndodhi më konkretisht? Ju keni qenë pjesë edhe operacionit për kërkim shpëtimin apo jo? Rasti normal pjete me qunin edhe me vajzen ishte ndrejtim Bogës, a e ati ka një banes të ti, dhe me thonë të dytë, pra një në qytet dhe një në pikën turistike të Bogës, dhe normalisht mendoj që duke pas parasysht edhe tjerë, pak më përpan kanë kalu në atë aks, duke të ka menu që mund të kalojnë letësisht, por makina ka ngel aty, ka zbrit goca nga makina, për të kalu në krahun tjetër për të ndimu një mjet për të tërhek, dhe nga reshit e mlaja ka ndodhë tragedia ku ka marrë makinen, dhe pjetë e me të birin ka ndalë për shpetu, por rëmë i ka marrë, me është një prua shumë i furishim ku qohet, një kodhe ishtë është edhe me shkëmbin dhe tereni shumë i kesë, dhe kuptohet që ndodhi tragedia, ku humën jetën të dy babe birë. Ndërko, situata aktuale në Marsinë Madhe, si paraqitet? Zoti Marina, e kemi situatë problematike, zonat e tjera, si është? Ne kishim një fshat këto në Grish, në qartë poshtër, dhe këto tre ditë u organizu në gjitha nërmarit, po kryesisht bordin kollimit Marsinë Madhe dhe të Lezhës, njëkohësisht edhe forca tjera, ku në përmes inertëve që bëm transport dhe mjetëve fadromave që përdorëm, e bëm të mujtën të izolonim dhe mos të deportot e ujë për të fut tek banesat apo në fshatë. Si tush e mbëllëm, dhe me thonë, jërë për jërë, parës i se këte vitë du të bëjmë diçka pat i dhe si atë arzinatur një të avem në disiplin plot. Në kohë, Zotë Marina, i kam parë edhe disa reagime. Kena pas probleme me energji elektrike, osheja po punën. Në kohë, kam parë disa reagime që kanë ardhur në rrjetet sociale edhe nga përfaqësues të opozitës, mos ndoshta duhet kishte një ur të ajo pjesë e rrugës, ose pse nuk kishte ur, apo nuk kishte nevojshme. Të shia e rrugën vazhdimësi ashtu ka kenë, pronin në këtë loj për masash shumë rallë, dhe me thonë, rritet, nuk ka se ka pas, dhe me thonë, në një rast të tilë në një herë, faktën me qëfarë më i menë unë, por që nëllë, në nëllë, dhe me thonë, nëllë kjo fatkesi, kuptoj që e janë shtë rrugë e arëshës, dhe shpresoj që marrin masat e duna. Kuptoj. Mirë, Zotë Marina, i falemderi që ishit pjesë e Studio Live dhe urojmë që të kaloj me kaq kjo situatë e rëndë në bashkinë tuaj. Falemderi që ishit pjesë e Studio Live dhe ngushëllimi edhe familjes Rushaj për këtë tragjedi të vërtet që ju ndodhi në familjen e tyre. Falemderi.